Katër fshatrat e komunës së Bogovinës do të pajisen me 2800 ujmatës, bëhet fjalë për fshatrat Siniçan, Kamjan, Pallqish dhe Kallnik. Ky investim është në kuadër të projektit të USAID-it për ndryshimet klimatike, ndërsa vlera e përgjithshme është mbi 7 milion denar, apo 4.5 milion dollar, që është një donacion nga USAID-i përmes shoqatës Mileu Kontakt, kurse 2.7 milion denar janë mjetet të komunës së Bogovinës. Ky projekt ka filluar të realizohet para 4 vitesh, kurse në ceremoninë e përfundimit të këtij projekti në ish objektin e komunës së Bogovinës në Kamjan, ka marrë pjesë edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara Gjez Peli, së bashku me Ministrinë e Ekologjisë Bashkim Ameti, drejtori gjenerali Mileu Kontakt Igor Slavkovski dhe Nikoqiri i kryetarit të komunës së Bogovinës Hasbi Idrizi. Kryetari i komunës së Bogovinës Hasbi Idrizi tha se krahas vendosjes ujmatësve me ndim të USAID-it, po ashtu janë pastruar dhe rregulluar rjedhat e lumenjve në Pirok, Kamjan, Pallqisht, Novosel dhe Bogovin, si një masë për zvogëlimin e rrezikut për përmbytje. Ky projekt ka zgjat të disa vite për arsye se fillimisht jemi përgatitur për këtë projekt, kurse projekti takon në sferës rujtjes së ambientit, për arsye se kemi gjikuar dhe gjikohet se ne duhet të marrim masë për të ruajtur nxemjen globale, për të mbrojtur nga nxemja globale. Kështu që fillimisht kemi marrë masa dhe aktivitete për caktimin e hapësirave për gjelbrim, pastaj kemi mbjellur dru dhe më në fund kemi përpiluar edhe strategji për këtë ambient, për këtë çështje. Dhe si projekti sotëm ka qenë, ambasadori ka qenë interesuar të shohë përsa afrim se si është implementuar projekti dhe kurore këti projekti ka qenë furnizimi dhe sigurimi me orë për maqin e ujtë të pishëm për 4 vendbanimit komunës sonë, pra për vendbanimin e Siniçanit, Kamjanit, Pallqishtit dhe Kallniku. Shu që janë 2800 orë për maqin e ujtë, ata do ndikojnë në reduktimin e asaj që thonë në mos arxhuat ujtë pa masë, pa kontrol, dhe një kohësisht të marim masë të rujmë ambientin. Pra edhe ujtë të kemi përpije bolt dhe të pasër, por ama të ruhet edhe ambienti për arsye se edhe amerikanët edhe evropianët kanë një kujdes të veçantë dhe investohet me shumicë, me të madhe për të ruajtur ambientin të pasër dhe të kemi ambient të mirë. The USA, the United States started the municipal climate change project. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjez Peli, me këtë rast tha se ndryshimet klimatike janë sfida më e madhe dhe rrezik për planetin për gjeneratat e ardhshme. Prandaj kjo është një prioritet i lartë i qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila në mbar botën punon në ndërtimin e mbrojtjes nga ndryshimet klimatike. Këtu në Bogovinë, si rezultati i përkrajes së USAID-it, jo vetëm që kemi përmirësuar furnizimin me ujë të pishëm, por edhe kemi siguruar shfrytëzim racional dhe të qëndrueshëm të ujit për pije, dhe fakt është se 40% të mjeteve janë ndarë nga pushteti lokal, tha ambasadori Bailey. Ministri i Ekologjisë Bashkim Ameti pret që me këtë projekt dhe vendosjen e ujmatësve të zgjidhet problemi i kahmotshëm i mungesës së ujit për pije dhe të pastër në disa vendbanime si pasojë ndryshimeve klimatike. Jemi sot këtu për të promovuar përfundimin e projektit i cili realizohet nga Mileu Kontakt Maqedoni dhe i cili financohet nga USAID-i Amerikan në komunën e Bogovinës, ku parashihet të vendosen 2800 ujmatës në 4 vendbanimet e komunës së Bogovinës. Drejtori Gjenerali Mileu Kontakt Igor Slavkovski tha se ky aktivitet në komunën e Bogovinës paraqet projekt të parë në shtet dhe rajon dhe është pjesë e strategjisë Agjenda e Gjelbërt, e cila në botë është përshtatur dhe shfrytëzohet për përpunim të strategjive komunale për ndryshimet klimatike që në Maqedoni realizohet në 10 komuna.